Sa duon që vzilesh ti kryetar bashkijet, nuk do kërkush. Për shumë arsye. A kupton? Për shumë arsye. Se je original, je bio, s'ke OMG, je bio si njeri, je njeri i punës, që je shquar edhe jashtë territorit, këtu ka kjo çizme italiane, me punë të nershme, me punë të mirë. Të pyta duke hynë në studio, a ke përgatit staf i cili këtë pushtet që ka zaptu çdo gjë dhe s'ke ku ankohesh, se gjykatë nalt s'ke, gjykatë kushtetuese s'ke, kolegj zgjedhor nuk ke. A ditë që unë kam pa kujtim gjuzhin në parlament, ka qenë në të pak të ditë lumturat mija, sepse dhe kjo a bio, pavarësisht që me humor po i them kujtim, a manë me në fëmini, mos të kara kali shqenë më rëburi dhe. A këta? Me thonë drejten, unë i hypë kalit muke dalë marë petrelës. E pra? I hypë nëllë, në shaloj kalin. Ruju mos të të vrasin kalin. Edhe herë, i hypë kalit lartë dhe shaloj kalin.